Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë edicion informativ, do t'jeni shoqërinë time të kolegut Edvin Paruca. Jemi me Stenada Jau në studio, ndër të tjera do të ndjekim. Tensione në zonën e Astirit, ku banorët kanë kundërshtuar aksionin e policisë bashkiake për heqjen e shtyllave të ndriçimit në zonë. Deputetët demokratë akuzojnë se banorët po kërcënohen natën nga kriminal të maskuar, ndërsa Luizni publikoi listën me 107 objektet e unazës së re që skualifikohen nga procesi i legalizimit. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte mbrëmë i ftuar në emisionin A Show të Adi Krastës, ku bëri të ditura shtyllat kryesore të platformës së re të Partisë Demokratike. Basha tha se në Partinë Demokratike do të ketë vija të kuqe, të cilat nuk do të shkelen kurse si. Tirana bën bashk në samitin e turizmit investitor të vendeve të ndryshme të botës. Kryeministri Edi Rama shpreh ambicin e qeverisë për të kapur shifrën 10 milion turist. Thirrje biznesmenëve të shpalosin projekte konkrete. Ministri Krosi rendit prestizh resort si garanci cilësie në nivele konkurruese me europianët. Rreth 150 të dënuar për vepra të rënda penale pritet i nënshtrohen regjimit më të rrept në burgje. Ministri i Drejtësisë Gjonaj tha se ndryshimet në ligj parashikojnë izolimin e të dënuarve duke i izoluar ata tërësisht. Prokurori Besnik Cani është konfirmuar në detyrë dhe me të mbyllet rivlerësimi nga KPK për të gjithë kandidatët për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe atë të prokurorisë. Me përmbylljen e listës prioritare i hapet rrugë konstituimit të 2 institucioneve të reja. Në nisje të detyrës, si ministri i Brendshëm Sandor Leshaj tha se policia e shtetit është organizata që në vitet e demokracisë ka mbajtur një barë të jashtëzakonshme dhe ka paguar një çmim shumë të rëndë përballë të cilit çdo shqiptar duhet të tregojë respekt. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo takon Thaçi nuk bën thirrje autoriteteve të Kosovës që të heqin taksën 100% të mallrave nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina dhe të punojnë me Serbinë për të shmangur provokimet dhe për të zbutur tensionet. Ishin disa për zhvillimeve kryesore, flasim tani qërsisht. Luizni publikoi listën me emrat e 107 subjekteve të unazës së re që skualifikohen nga procesi i legalizimit. Në faqen zyrtare të institucionit thuhet se prej 2 muajsh Luizni ka filluar një punë paraprake për evidentimin e objekteve pa leje që preken nga projekti i unazës së madhe. Sipas Luiznit, vendimet e skualifikimit që prej ditës së sotme janë përcjellë zyrtarisht secilit subjekt të interesuar me rrugë postare. Ndër të tjera, Luizni sqaron se për shkak të problematikave në terren mund të ketë qytetar që megjithse posedojnë objekte në gjurmën e projektit miratuar, nuk e gjejnë në vete në listën e publikuar. Luizni fton qytetarët që e kanë emrin në listë të aplikojnë pranë Bashkisë së Tiranës për banesa sociale ose bonus qeraje, ndërsa subjektet me leje legalizimi me certifikat pronësie të lishme apo subjektet të tjera me pronësi të vjetër të certifikuar nuk janë pjesë e kësaj liste, pasi ata janë përfshirë në listën e shpronësimeve për interes publik që parton ARSH-ja. Tensione në zonën e Astirit, ndërsa banorët kanë kundërshtuar aksionin e policisë bashkiake për heqjen e shtyllave të ndriçimit në zonë, banorët kanë dalë përpara automjeteve të bashkisë për të penguar lëvizjen e tyre, ndërsa kanë bllokuar për disa minuta edhe qarkullimin e mjeteve të tjera. Ndërkohë deputetët e opozitës denoncuan se po kërcënohen gjatë natës nga kriminalë të maskuar, ndërsa bashkia ka ndërhyrë disa kilometra larg kësaj zone me prishjen e objekteve që preken nga projekti për ndërtimin e unazës së madhe. Sot banorët më denoncuan një fakt tjetër. Çfarë ndodh ditën me policinë është histori tjetër me atë që ndodh natën. Natën vin kriminal ordiner që siç duket kanë marrë premtimet për ndërtuar pallatet kur të largohen këta banorë, vinë dhe kërcënojnë banorët. Ma thanë para 5 minutash banorët. Vinë natën me xhama të zi, me makina të maskuara dhe ju bëjnë presion banorë, kriminal ordiner. Me siguri janë pjesë e atyre që do marrin lejet për pallatet nesër. Kjo po ndodh këtu. Vazhdon bashkëpunimi i politikës me krimin, nuk pyetet për fëmijët, dhe është gati, thash Edi Rama dhe Jon Velia janë gati të bëjnë gjithçka. Asnjë shtëpi nuk është prishur dhe nuk do të prishet, sepse këtu nuk vendos as Edi Rama, as Jon Veliaj, po këtu vendosin qytetarët, vendosin banorët e unazës së re. Banorët e unazës së re nuk janë në zyrat e mashtrimit të Edi Ramës dhe të Jon Veliajt, po janë këtu në rrugë duke protestuar nga mëngjesi, dhe protesta e tyre do të vazhdoj
për kauzën e tyre të drejtë. Edhe njerë dua të denoncoj dhunën e ushtruar ndaj protestuesve gjatë arrestimeve, pas arrestimeve. Dua të denoncoj dhunën që është ushtruar, dhunën psikologjike që është ushtruar banorëve të UNAZ-ës dhe familjarëve të tyre. Dhe nuk do të falim absolutisht as edhe një presion tjetër. Tashmë vija e kuqe ka kaluar. Tani që vija e kuqe është kaluar, Edi Rama dhe Eliaj, ta dy mashtrues do të mbajnë përgjegjësi. Kreu i PD-s Lulzim Basha ishte mbrëm i ftuar në emisionin Na Show të Adi Krastës, ku bëri të ditura shtyllat kryesore të platformës së re të Partisë Demokratike. Basha tha se në Partinë Demokratike do të ketë vija të kuqe, të cilat nuk do të shkelen, kurse si. Pastrimi i institucioneve nga krimi, dekriminalizimi i zgjedhjeve dhe çlirimi ekonomisë nga 10 oligarkët që kontrollojnë pasuritë e shqiptarëve, janë 3 çështjet që përbëjnë platformën e re të Partisë Demokratike të Lulzim Bashës. I ftuar në pjesën e dytë e emisionit A Show në News24, kryetari i opozitës foli për riorganizimin e Partisë Demokratike, duke u kthyer në kohë te gabimet e kësaj partie gjatë qeverisjes. Thjesht largimi i Edi Ramës nuk është zgjidhja e problemit. Ne do të shkatrojmë sistemin që është ngritur, që është konsoliduar në drejtimin e tij, po është ngritur prej kohësh, për cilën mbajmë përgjegjësi dhe ne, si Parti Demokratike. Po, disa prej këtyre oligarkëve rrinin në paradhomat tona, përpiqeshin të merrnin favore, disa dhe ja dolën të merrnin favore dhe për këtë ne kemi reflektuar. Do të ketë vija të kuqe në Partinë Demokratike, të cilat nuk do të shkelen kurse si, thot kryetari i kësaj partie Lulzim Basha. Ekipi i ri i Partisë Demokratike është një ekip i cili po ndërtohet në bazë të disa vijave të kuqe, njerëz të pastër, me integritet, njerëz që përfaqësojnë vlera njerëzore, morale dhe profesionale, njerëz të përkushtuar ndaj kauzave të Partisë Demokratike, ndaj vlerave të saj. Basha ka edhe një mesazh për kundërshtarët brenda partisë. Asgjë personale nuk ka patur në vendimarrjet e mia dhe asgjë personale nuk do të ketë. E rëndësishme është që ata të cilët ndihen se mund të japin në këtë kauzë, në këtë luftë misionare, t'i kenë mundësitë të japin. Dhe kjo është detyra ime si kryetari i partisë. Çdo kush që bën hesape personale me karriken e vet, këtu nuk i shërben zgjidhjes as rrugës zgjidhjes. Ndaj ky është një moment për të treguar veten, secili tregon veten e tij apo të saj. Në pjesën e parë të emisionit, gjatë bashkëbisedimit me gazetarin Adi Krasta, botuesi Carlo Bolino analizoi ngjarjen e javës, protestat e banorëve të UNAZ-së së re dhe hapësirën që ka zënë kjo ngjarje në media. Bolino foli edhe për raportet e tij me kryeministrin Rama. Po si Carlo, unë kam lidhje shumë të ralla me kryeministri, pse unë e njoh kryeministri kur ishte kryetari i bashkisë dhe kur nuk ishte asgjë fare. Kështu ka një kontakt, por unë kam pasur edhe kontakte personale me Sali Berisha. Udhëtimi i parë që Sali Berisha ka bërë në Bari në vitin 93, me sa duket, unë takova në doma e hoteli. Pastaj ka kaluar në faza personale kur ish kryeministri më ka dëbuar nga shteti si persona non grata, si një kriminal ordiner. Në pjesën e tretë e emisionit, 3 analistët Ylli Manjani, Enkel Demi dhe Sokol Shameti këmbyen batuta për momentet më pikante të politikës në një javë. I vetmi që ka pas paronat e Ritali gjimnas ka qenë Pandit. Kërcim dhe braçës, vithet e... Në të ishte i menor. Përdorimi i shpesht i fjalëve që përshkruajnë anatominë e... Ministria e Brendshme njoftoi se për lëndët plasëse dhe piroteknike do të vendoset një regjim i ri që ka për synim bllokimin e tyre. Eksperimentet e kryera treguan se ato janë në gjendje të shkatrojnë jo vetëm materiale apo inde të buta, por edhe materiale të forta si eshtrat dhe metalet. Zëvendës ministrja Kuko ka kërkuar të gjitha subjekteve tregtare që të ndërpresin importin, magazinimin dhe tregtimin e këtyre lëndëve. Pasojat e rënda që pati protesta e 22 nëntorit para parlamentit, ku u lënduan 13 punonjës policie, një prej të cilëve humbi 2 gishtat të dorës së djathtë dhe ku u lënduan 3 protestues, bëri që autoritetet përgjegjëse të nisin një hetim të thelluar për rastin. Në një dalje për mediat, zëvendës ministrja e Brendshme Romina Kuko tha se nga eksperimentet e kryera me mjetet shpërthyese të sekuestruara në protest, rezultatet ishin shokuese. Provat eksperimentale kanë vërtetuar se mjetet e sekuestruara janë në gjendje të shkatrojnë jo vetëm materiale apo inde të buta, por edhe materiale të forta si eshtrat apo metali. Ekspertët kanë shpërthyer këto kapsolla mbi një kungull, i cili u shpërbë plotësisht, ndërsa një cop mishi, përveç se fluturoi në ajër për 44 metër, ju thyen edhe eshtrat, çka dëshmonte forcën shkatruese të kapsollave.
Edhe më shokues ishte eksperimenti me një material metali, i cili nga forca shpërthyese e kapsollës u deformua. Zëvendës ministri Akuko u bëri apel të gjithë personave që disponojnë të tilla lëndë plasëse, t'i dorëzojnë në komisariat, në të kundërt do të përballen me ligjin. Ministria e Brendshme u kërkon të gjitha subjekteve tregtare të ndërpresin importin, magazinimin dhe tregtimin e të gjitha lëndëve plasëse, mjeteve shpërthyese dhe piroteknike me efekt të tillë, të cilat i drejtohen tregut të gjerë. Nxisim të ndërpritet menjëherë tregtimi dhe të dorëzohet produkti me këtë përmbajtje, duke lajmëruar sa më parë komisariatin më pranë. Kushdo që do të kapet me këtë produkt apo do të disponoj individualisht të tilla lëndë, do të ndalohet dhe do të ndërshkohet konform ligjit. Sipas Kukos, Ministria e Brendshme dhe institucionet e tjera po marrin masa për vendosjen e një regjimi të ri kontrolli për lëndët plasëse, ato shpërthyese dhe për mjetet piroteknike. Ndërkohë që qeveria shqiptare do të rishikojë kriteret dhe standardet për licencimin e subjekteve që importojnë, magazinojnë apo tregtojnë lëndë të rrezikshme. Shefi i qeverisë Rama ka qenë i drejt për drejt me investitorët e huaj kur u parashtroi planet ambiciozë të qeverisë lidhur me zhvillimin e turizmit. Ai u kërkoi të vinë me plane konkrete duke u thënë se nuk jemi provincë e botës. Ndërkohë i pranishëm në samitin e parë të investimeve të huaja në turizëm, ministri Klosi e vlerësoi Prestige Resort si garanci cilësie dhe një histori suksesi. Samiti investitorëve të huaj në turizëm mblodhi sipërmarrës të huaj operator vendas dhe ligjvënës. Fuqia e pesyeve dhe brendet ndërkombëtare nuk janë më një ëndër në realitetin e turizmit shqiptar. Markat më të fuqishme të hotelerisë botërore kërkojnë të jenë prezencë sot në Shqipëri, ndërsa sfida e qeverisë është ta çojë në 10 milion numrin e turistëve. Në 6 mujorin e parë të vitit kanë marrë leje dhe kanë filluar investimet plot 115 hotele, një shifër kjo rekord sipas shefit të qeverisë. Këtë vit Shqipëria përjetoi sezonin më të mirë turistik dhe afrimit të markave globale të turizmit që deri dje as nuk mund të imagjinoj se do të ishin mes nesh. Ministri i Turizmit Klosi u shpreh se resorte turistike si Prestige Resort në Golem janë histori suksesi, garanci cilësie dhe përfaqësojnë konkurrueshmërinë më të lartë të niveleve europiane. Prestige e 10 tjera kompani janë sot realitet në menaxhimin e bregdetit shqiptar, me qindra dhoma, me mira shërbys në to, të cilat mirëpresin plot 6 milion turistë huaj në vendin tonë. Jo më mahalla turistike apo geto të pasurish që nuk sjellin asnjë zhvillim për turizmin në tërësi. Ky është e paralajmërimi kryeministrit Rama në fjalën e mbajtur në samitin e investitorëve të huaj. Fshatra turistik, cilat pas më të vogël diskutim në 30 vite të ardhshme, do të kthehen realisht në lagje për më të varfrit. Në rast se nuk do të transformohen në vimësinë e këtyre viteve dhe në rast se nuk do të marrin një tjetër fizionomi dhe një tjetër përmbajtje. Lejet e zhvillimit do të zbardhen në 2 faza. Do bësh një herë hotelin, do bësh një herë pjesën e hotelerisë, pastaj do marrësh lejen për të ndërtuar. Ngrem kantierin dhe ikim dhe mbrapa lëm një tjetër mahall. Njerëzish që sot kanë disa lek më shumë, edhe e përdorin mahallën 15 ditë në vit, dhe gjithë ajo pasuri e madhe, që është pasuri mund të jetë private, por është aset i përbashkët, mbetet një pasuri e vdekur, është një histori që për ne duhet konsiderohet e marrë fund. Apeli im për gjithë investitorët është as mos e merrni mundimin fare të vini me albume fshatrash turistik të bazuara tek shitja e menjëhershme e metrave katror. Duam projekte të cilat i përgjigjen ambicjes son për të zhvilluar një industri turistike të qëndrueshme në një rajon që është kaq shumë konkurrues. Turizmi është një industri 1.24 miliard dollarësh sot në vend që po rritet me 6.2% çdo vit. Mendohet se në vitin 2028 industria e turizmit do të gjenerojë 2.1 miliard dollar.
Sekretari Amerikan I Shtetit Mike Pompeo I ka bërthirë autoriteteve të Kosovës që të heqin taksën 100% të mallrave nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina dhe të punojnë me Serbinë për të shmangur provokimet dhe për të zbutur tensionet. Lajmi është bërë I ditur nga Departamenti Amerikan I Shtetit pas takimit Mike Pompeos me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Sekretari Amerikan I Shtetit Mike Pompeo I ka bërë thirrje Kosovës të heqë taksën 100% ndaj produkteve të Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës, ka bërë të ditur Departamenti Amerikan I Shtetit pas takimit mes Pompeos dhe presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Gjithashtu, sekretari Amerikan I Shtetit ka kërkuar që të punojnë me Serbinë për të shmangur provokimet dhe për të zbutur tensionet. Normalizimi I marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë është e vetmja mënyrë për të hapur rrugën të dy vendeve për integrimin e ardhshëm në komunitetin e vendeve perëndimore. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të gatshme të ndihmojnë dhe të mbështesin palët për të arritur një marrëveshje të qëndrueshme, të zbatueshme dhe që të rrijë stabilitetin. Pas takimit Thaçi e vuri theksin tek nevoja e zgjidhjes së problemeve me Serbinë. Se vetë krijimi rrethonave të reja të krijuara edhe në Kosovë, në Serbi dhe në rajon, por dhe në botë, sepse bota ka ndryshuar, Evropa po ndryshon, rajoni jonë është në udhkryq, shtojnë domosdoshmërinë e arritjes e marrëveshjes përfundimtare Kosovë-Serbi, që Kosova ta hiq qafe njëherë për gjithmonë çështjen e Serbisë dhe të fokusohet në zhvillim ekonomik, në rritjen e mirëqenies sociale të qytetarëve, në krijimin e vendeve të reja të punës, e të mos humbim kohë. Ne tash 3 dekada vetëm me Serbinë, por të fokusohemi në zhvillim ekonomik dhe në mirëqenien, por dhe siguri të plot kuptimin e sigurisë, zhvillimit ekonomik, perspektives euroatlantike për fëmijët tonë, por edhe për fëmijët e fëmijëve tonë. Presidenti Thaçi u shpreh se përfundimi I përbashkët nga takimi me Pompeon ishte se marrëveshja me Serbinë do të sjellë edhe më tepër paqe dhe stabilitet, si në Kosovë ashtu edhe në Serbi. Do të zhvendosemi nga lajmet këtë radhë në Komisionin e Ekonomisë, apo ka marrë fjalën Ministri Ahmetaj. Është rudimentare. Megjithatë, të hapur jemi. Mbetet siç ishte, shtojmë 2%. Po. Stafi të mbaj shnim të bëj korrigjimin. Kush është kundër me vërejtjet dhe sugjerimet që u bën edhe nga zoti Bushati dhe nga unë? Nuk ka. Kush është abstenim? Nuk ka. Kush është dakord të ngrej dorë? Të prodhimit, pastaj I shohim të dyja bashkë. Zoti Angjeli, kemi edhe një propozim tjetër? Një minutë se jemi mbarojnë ne. E votuam. Zoti Angjeli, atëherë po prodhimin do ta diskutonim do ta rakordojmë në zbardhje për të hequr tokfjalshit ose në tokfjalshit do ta bëjmë dakord. E thash të rakordojmë me ekspert. Shumë mirë. Në shkronjën atë nenit 95, mbajtja, transportimi ose shitja e produkteve të akcizës, pas shënjues ose ngjyrus, termi fiskale zvendësohet me atë të akcizës. Zoti Bushati, për neni shtajt, ka sugjerim? Në rregull. Ka njëri pyetje? Diskutim? Kush është kundër? Kush abstenon? Kush është dakord të ngrej dorën? Miratohet neni 7 me përmbajtjen që ka projekti I ardhur nga Këshilli I Ministrave. Neni 8. Shtojca numër 1, mallrat e tatushëm me akcizë në Republikën e Shqipërisë, bashkalidhur ligjit, zvendësohet me shtojcën numër 1 që I bashkalidhet këtij ligji. Tu kemi një propozim. Po? Kush e ka? Në komisioni, I veprimtarisë prodhuese ka sjellë një propozim që në fakt ne e kemi riperformuluar dhe reduktuar. Komisioni për Ekonominë dhe Financat shtojcën numër 1 që shoqëron projekt ligji propozon që për produktin zhavor bituminoz me kodin NK2714 9000, shkalla taksimit të bëhet 0, presje 3 lek për kilogram. Okej. Ky është propozimi 03 kemi lënë. Pra edhe qeveria është dakord me propozimin e komisionit, ndërkohë është kërkuar nga Komisioni I Veprimtarive Prodhuese që të jenë pjesë akcizës së fishekzjarrit. Jemi okej dhe me atë, tani kemi dhe procedurën e akcizës që folëm për filtrat, edhe për letrën. Ta e lexoj këtë? Pra jemi dakord me 03-shin, zoti Angjeli. Një minutë, përfundojmë këtë. Propozimin që kemi rënë dakord është që kalon për zhavorin bituminoz 03. 03 lekë për kilogram. Po. Kalojmë tjetër propozim për pjesën e listës kemi fishekzjarret. Fishekzjarret, ndryshe nga sa ishte propozimi I Ministrisë Financave, të jenë pjesë e akcizës. Domethënë mos hiqet akciza. Ne ram dakord shumë. Po. 2. Propozimi I tretë? Ministër, dakord. Ministër,
Zoti Ministër, ju lutem, propozimi juaj përveç fishek zjarreve tjetër? Të mbetën akcizë fishek zjarre. Po pra, për listë. Kemi dhe diçka tjetër. Pra, diskutuam me... Po s'ka nevojë, kemi pyetja shumë e thjeshtë. Kemi zhavorin bituminoz rap dakord. Kemi fishek zjarren rap dakord. Keni propozim tjetër për listën? Po. Ju lutem, kush e ka? E kam e po lexoj. Zoti Bushati, bëni propozim. Atëherë, propozimi për ndryshim në 80 fraksion 1. Importimi dhe prodhimi letrës cigareve, formën e broshurave apo të tubave që përfshihen në kodin 4313-1000, të filit të cigares që përfshihet në kodin 4823 dhe 5601 të nomenklaturës së kombinuar të mallrave, kryhet vetëm nga subjekte grumbullues përpunues të duhanit, të pajisur me linja me cikël të plot përpunimi dhe paketimi për tregtin pajisur me autorizim depozituesit të miratuara magazin fiskal i prodhimit. Përveç kushteve të përgjithshme, për të pajisur me autorizim magazin fiskale, prodhimi parashikuar në N20 të ligjit, prodhuesit duhanit duhet të dëshmojnë se disponojnë linja teknologjike dhe burime njerëzore të specializuar në linjat prodhime cikël të plot nga përpunimi i gjetheve, tharja, fermentimi, grirja, paketimi me kapacitete përpunuese dhe magazinimi, jo më pak se 1.000 kg në orë dhe tjetë pajisur me 1. Furrë tharje dhe fermentimi, 2. Makineri dhe për eliminimin e materialeve jo duhanore, 3. Dhomë vakumi, 4. Cilindër për kondicionimin dhe shtimin e lëngjeve, 5. Silos harmonizimi, 6. Makinë ngrirje dhe 7. Cilindër tharje, 8. Siloset e ruajtjes të duhanit të grirë, 9. Makinat e paketimit, 10. Presat për presimin e duhanit, 11. Laborator për analizat bazë të duhanit sipas standardeve në fuqi. Apeluesi duhet të dëshmojë se ka të punësuar personel të kualifikuar dhe të certifikuar me licencë për grumbullimin dhe përpunimin e duhanit, për duhanet që thahen me rryma të ngrohta dhe duhanet që thahen në hije, si dhe për duhanet që thahen në diell, jo më pak se 50 punonjës me kohë të plotë. Më falë, zoti Bushati, këtë tani neni 8, në që t'jemi të qartë të gjithë, edhe thot, shtojca numër 1, mallat e tatushë me akcizë në Republikën e Shqipërisë, bashkalidur ligjit zvendësohen me shtojca numër 1. Dhe gjithë kjo që thatë ju, është element i shtojcës, apo është propozim neni, se tash vetëm është propozim. Vetëm drejtori i asaj kompanisë nuk ishte përfshirë në atë listë. Jo. Është e rëndësishme t'ja u shpjegoj cila është arsyeja. Pra, e kemi gjithmonë për filtrat dhe për... Ishin ja 17 elementë, s'ka rëndësi. Në listë do t'i vini këto? 11. Ajo futet në nen dhe reflektohet në shtojcë. Në cili nen? Në nenin 8 apo është nen më vete? Nenin 8 ka të bëj me listën, nuk ka të bëj me... Do t'a vendosim në nen më vete, themun. Atere, ju lutem. Ka mundësi? Se gjitha jo histori nuk mund t'jetë pjesë e listës. Atere veprojt në këtë mënyrë. Do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak. Do të jemi rubrikën opinion me zotin Aldo Bumçi në studio.